Ne jemi këtu për të kujdesur, e natyrisht dënojmë aktin e rënd kriminal, dhe përsëris është një akt i rënd kriminal ndaj një kryetari të pushtetit vendor. Nuk është koha për të spekuluar, nuk është koha për ta përdorur politikisht, por është koha që të gjithë bashkë të japim mbështetjen maksimale organeve të rendit në luftën e përditshme që bëjnë ndaj krimit, sepse ky është një krim gjithashtu dhe të gjithë bashkë duhet të luftojmë krimin dhe jo të spekulojmë. Ka patur disa akuzat forta nga zoti Patosi disa minuta më parë, por edhe nga ish kryeministri Berisha lidhje me ngjarjen e fundit. Si komenton? Së pari, unë nuk i kam dëgjuar deklaratat e zotit Berisha, për arsye se kam qenë këtu në spital, pash diçka nga zoti Patosi dhe kjo është arsye që thash, nuk është koha për të spekuluar, nuk është koha për të abuzuar politikisht, sepse në fund fundit po flasim për një qënje njerëzore. Pra po flasim për një njeri i cili është një kryetar i pushtetit vendor, pavarësisht nga krahët politik. Dhe në qovë se zoti Patosi, zoti Berisha, e kanë seriosisht që janë pra në krahun e luftëtarve kundër krimit, duhet të denoncojnë krimin, natyrisht, por duhet të mbështesin organet e rendit të cilët po luftojnë çdo ditë për të përballur krimin dhe për vendosje e rendit dhe të sigurisë në Shqipëri.